Një automjet me 9 metër kub lëndrusore është bllokuar në orët e mbrëmjes në rrugën e Komanit duke zbritur në Vaudejës. Ka qenë grupi inspektorëve të Inspektoratit Shtetëror të Pyjeve, të cilët gjatë gjithë patrullimit konstatuan automjetin dhe bën dalimin e tij, ku lënda ndrusore më pas u sekuestrua dhe u vendos edhe një gjop prej 80.000 lekë. U kap një automjet që e pa me dhe vetën shtip Benz, me një sasi prej 9 metër shterë drozjarit, material drosorë është material i morë nga prona e ti, se figuran material i pemve, pra jo i drurët pëjor, për transport palishem dhe do bëhet sekuestrimi material edhe një gjopë 800.000 lekësh. Qytetari në fjalë është dashur që më parë të merrte leje në bashki për transportimin e lëndës drusore dhe vetëm kështu nuk do të kishte pasoja. Qytetari në fjalë ishte desh për me marrë leje në bashki. Edhe me pa marrë leje në bashkinë e Vaudejësit, normalisht ata kishin pajis me leje, na kishin vënë në ndjen i dhe gjithçka kishte shkuar sipas rregullave. Edhe për automjetet e autorizuara nga Bashkia për transportin e lëndës drusore, duhet që të informohet paraprakisht Inspektorati Shtetëror i Pyjeve, ndryshe ka penalitete. Subjektet janë detyruar me parashit targat, me cilat targa makina është deponojnë në teren, pra me qërë targa është operojnë, edhe plus saj, kur automjetin ban nga rkesën që shohet leja e levizis material drusor, do njoftohet Inspektorati i Pyjeve Shtetëror kudo, në tonë Shqipëri, pra si për rastin e Shkodrës do njoftojnë Inspektoratin e Shkodrës, për Pukën do njoftojnë pjesën e Pukës, për Malcinë e Madhe pjesën e Malcisë së Madhe. Por ne do marrim detyrimisht një informacion. Në zbatim të moratoriumit të Pyjeve në rrugët kryesore të qarkut të Shkodrës për në zonat malore funksionoi 24 orë pa ndërprerje pos bloqe për kontrollin e lëvizjes së lëndës drusore.